Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mjekët nuk u a nëse doni të jetoni gjatë dhe pasë mundje, ju duhet kjo recet fantastike. Përfitimet të shumë të vinë nga kombinimi i vaj të ullirit, mjalti dhe limonit. Këto produkte të konsumuara a Në traditën shqiptare janë mjaft të dobishme për në përkujdese naturale ndaj shëndetit. Vaj u lirit përmbanë sa sidome thënë se të indyrave të mira të quaj tura acidoleik dhe duke ndihmuar në pakstimin e shfaqës së së mundjive koronare. A i përmbanë antioksidantë dhe ushqyës të cilët luftojnë inflamacioni dhe ndihmojnë. Në ulin e niveleve të kolesterolit të keqë, nga darsimin e plakes dhe largimin e radikaleve të lira, mjalti është një ushqim naturalisht i ëmbël që i e pshëndetit tonë shumë përfitime. Përmbajtja e lartë e sheqerit është një burim i ishkëllqyër i energjisë së shëndechme. Mjalti lufton bakterë dhe inflamacionin, por edhe shërben si antibiotik dhe antiseptik për më tepër a i luan një rol që të stues. Lëngu i limonit përmban vitamin C, acid citrik, kalcium, magnez, bioflavonoid, pektin dhe limonen të cilës së bashku forcojnë sistemin imunitar dhe mbrojnë atë nga infekcionet. Lëngu i limonit është ideal për detoksifikimi dhe pastrimin e organismit a i holon gjakun dhe është efikas kunder viruseve dhe baktereve. Një luk gjele në ditë e kësaj kure naturale me stomak bosh rekomandohet të konsumohet herët në mangjes për gjatë një muaj. Kjo doz mund të përsëritet sërish pasë gjasht muajsh. Për bërësit janë një gotë me lëngë limoni, 180 gramë mjaltë, dhe 4 lukë gjele me vaj u liri. Përgatitja, shtryt një tre dhe në 4 limon dhe hidhe një lëngun në një kavanoz qelqi. Shton mjaltin dhe vaj në u liri dhe përzini me një lukë druri dhe rrisa të formohet një lëngi një trajqëm. Mbyllë një kavanozin dhe fute një ato në frigorifer. Mjaltë dhe vaj u liri herët në mëngjesë. Mjalti dhe vaj u lirit janë shumë të rëndësishëm për shëndetin e një Vlerat shëndetësore të tyre janë të mrekulueshme. Kombinimi i vaj të u lirit me mjaltin dhe konsumimi i tyre i vazhdueshëm, dyfishon vlerat dhe ndikimin pozitiv në shëndetin e organizmit. Të dyja mund të konsumohen në sasit të vogla ditore, nga një lukë qaj ose gjelle sepse përfitimet janë të dy fishta. Si ta kombinon një vaj në ullirit me mjaltin, dhe dhe përmbajtja e vaj dhe mjaltit e bën të vështirë formimin e një mase të një trajqme, me gjitha të në mënyrën e duhur mund të arrini një lëngë uniform. Zjeni një gotuj në një tëngjere, hitë një, një lukgjele mjalt në një end të vogël, metalike ose gjezve dhe vendosë të një mbi ujnë nëzet. Shtoni një lukë gjele vaj u liri. Nëzëhtësia do të ndihmoj në përzjerin uniform të dy produkteve ndërko në grohja e nga dalt nuk do t'ja hum për vlerat. Konsumoni një lukë qaj nga kjo përzjerje që ditë për një javë mundës në mëngjes, për sëritin i nësë ju nevojitet vlerat të mrekulueshme të vaj të dhe mjaltit. Shëndeti i zemrës, mjaltit dhe vaj ullirit luftojnë inflamacionin dhe rridimisht shërbejnë si një mburoj për të gjithë sistemin kardiovaskular. Si pas të dhënave vaj ullirit përmban i ndyra monë të pangopura dhe ull kolesterolin e keq. Së bashku me vaj e ullirit mjalti ofron edhe shumë antioksidant që ullin rezikun e shumë së mundjeve të zemrës. Diabeti Mjallë ndihmon në mbajtë në në kontrol të nivellit të sheqerit në gjak, ndërsa acidet i ndyrore të kvaj i ullirit ndihmojnë organizmin e një diabetiku, por edhe parendalojnë shfaqen e së mundjes. I e të vaj të ullirit ka në rol mirë bërës për ndjeshëmërin, nda insulinës dhe gjithashtu, ulli në e diabetit të tipit 2. Ronja në peshë, i ndyra të këvaj u ndihmojnë në mbajtë në në kontrol të insulinës të të shliruar në organizëm. Ky hormon kontrolon sheqeri në gjak dhe shpesh. Nëzit o dhe nepsin e tepërt, këto i ndyra, ka në efekt në gopës dhe rridhimisht, pas konsumimi të vajtë u lirit me mjaltin, nuk do të keni nevoj për ta të pruar me ushqimin. Mjalti është gjithashtu ideal për të rënë në pesh për shkak të antioksidantëve dhe shies të ëmbël që rritë efektet e insulinës si sheqernat e tjera. Më shumë energji Konsumimi i mjalti dhe i vajtë u lirit në mëngjes do të rrisë nivellet e energjis pa nevojën e stimuluesve të tjerë. Si pas të dënave, mjalti është burim natural i sheqernave, vitaminave dhe mineraleve dhe të proteinës. A i përthithet lej dhe është ideal për një fillim të mbarë të ditës. Nga anë tjetër, ushqyësi që ofron vaj u lirit, ruajnë ekwilibra të hormoneve dhe gjallërojnë organismin. Mëlqia në trupin ton është një loj fabrike gjaku, merë pjesë në ri të rritin e ti dhe gjithashtu në në forcimin dhe stimulimin e tretjes në trup. Ajo është një filtr për mes të cilit pastrohen të gjitha toksina dhe papastërtin nga gjaku. Prandaj mund të konkludojmë se mëlqia është bartëse e shëndetit, gjallëris dhe energjis, pa së mirë dhe humorit të mirë. Mënura më e mirë për të parandaluar shëndetin e mëlqis është pastrimi saj qdo ditë, pini një lukëqaj vaj u lirit të përzirë me lëngë limoni qdo mëngjes në stomak bosh. Pas 5-10 apo 20 minuta mund të shion mëngjesin ju mund të përgatisni këtë koktej për të rjetën, sepse të dy përbërësit janë ushqim i zakonëshëm dhe në atë sasti nuk mund të dëmtojnë trupin. Pas një muaj të aplikimit të përdiqëm, ju do të jeni në gjëndje të ndjeni ndryshimet. Receta është shumë e vjetër dhe bazohet se njërës e kam të kam përdorur atë shumë komë parë për shëndetin e përgjithshëm dhe për rigenerimin e trupit. Ky eliksir punon si brenda ashtu edhe nga jashtë. Për bërësit janë lehtësisht të disponueshëm, përfshir mjaltin e bletës, lëngun e limoni dhe vajnë e ullirit. Të tre ushqimet janë shumë shërues dhe të shëndechëm, por së të bashku në kombinim, kryon një eliksir të vëtet që pare ndalon plakin e parakoshme. Për që do t'ju duen janë 200 ml mjaltë. 100 ml lëng limoni dhe 50 ml vaj u liri. Procedura Për të gjithë për bërstit në një kavanoz dhe risa të kombinohen, për në këm dajt për sëri dhe prandaj është e nevojshme, që të përzihet mirë para çdo përdorimi. Nëse nuk përzihet ose tronditet, mjalti do të ulet. Lëngu i limonit në mes dhe vaji i ullirit do të notojnë në sipërfaqe ose thjesht vendosni për bërstit në një blender dhe lëvizni, duke i trazuar dhe të mirë para gjdo konsumimi. Përdërimi Merë një një lukë qaj në stomak boshtri her në ditë për gjusë o para vaktit. Për rezultate më të mira duhet përmbledhur vazhdimisht për një muaj dy her në vit dhe do të mahniteni se si shëndeti juaj do të transformohet për mirë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falimin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.